Sapo kalon urën e Bardhajve, në të majtë të këti fshati, ka nisur të ngrihet një tjetër landfill dipalitshëm, inertesh dhe mbeturinash. Pamjet e filmuara tregojnë stoqe të krijuara ditët e fundit, të cilat janë bërë shqetësim edhe për banorët e zonës. Ata kanë vlerësuar punën e bërë për ndërtimin e argjinaturës që mbron Bardhajt nga prurjet të rrëmbyera ujore të kirit gjatë dimrit, ndërkohë që nuk justifikojnë as pak hedhjen këtu të inerteve dhe mbeturinave, dhe i bën thirrje bashkisë Shkodër dhe policisë të ndërhyjë për këtë gjendje. Tu vinë natën nga. Dhe i natë, ku marrë këtu, kom bënë shamat me njës, nuk e kam dita më vretë, po që më bënë i kom hanë mos, i prunin prej zonave tjera. Prej zonave tjera i prunin këtu, edhe bënë shu. Në njërë kategorike, do të kisha bënë lutje, edhe njërzve, se edukatin të njërzit e bënë. Pa marrë që sena, si ena, por se... Të vinë prej zonave tjera, të vinë këtu, të batin këtë doj formë në qytetarë, njërës këtu, në banorë, këtu të banojmë, këtu i na, ka të shkojmë, respekt bashkisë e policisë. Numër një, vetëm se, menimi jam, ashtë, kontrolët, gjobat, njërzit, thirje, njërzve, kënë pak, ma kujdes. Bani i punë të mirë, mirëmarrëtja rruga ulës. E goditi pritën, e bani përshmarit. Tash, kanë fillue e të resin meturina ka më të nërushmet. Ku është bashkia? Ku është policia bashkjaka? Ku është policia rendit? Ata kanë ndori këtë punë, mos me hilë asë i senën ta, veç me elanë shikura kënë. Tash, kur të hilë shto meturina të gjenë, A qëre, a prita e ujtu, ka shkon të kjo meturina, ka kanë me i quvesh me i shtrua me mëllë dhe pritën këtu. A ka vuj gjopë që i sa bën kjo pritë, së nuk e di, ose di a kanë vujgjë. Asë një së da kënë vujgjë, së do t'i kishin, do t'i kishin nërprej fije. Dvehet i gjopë, i mi evro është aty, pa le për i hildin kështu ma. Edhe të kontrolohet? Kontrolohet një kjo, gjopa, trak, atëre se i dham veshja ti ditit kur shkojnë atje me pa gjopën. Atë s'po paguj një gjopë ditet policisë aty, Po u duke të ranë 10.000 lekshe, 10.000 lekshe. Jo me avu i mi evra, po s'ta fatë, se jo gënë. Ka që është apel i jenë. Inertet dhe mbeturinat për rreth qytetit të Shkodrës kanë krijuar një problem mjaftshëtues. Stoqet e tyre kanë ardhur duke u rritur nga viti në vit, duke filluar nga ura e Bardhajve dhe deri tek ura e Baçalekut, pa harruar kështu edhe ato nga bajpasi i zonës perëndimore. Është krijuar një gjendje që meriton të ngrihet zëri nga prefektura Shkodër në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit, pasi pushteti vendore ka të pamundur të pastrojë qindra mijëra tonë inerte e mbeturina që kanë rrethuar Shkodrën.